Aj, grue. Çka? Grue! Qa u bo? Ku o Valmiri, bre? Valmiri u dal me fmi me lujt, po qa di unë ku dreqi është aj? O, bre, thash naj amanet, bre, se po des. Hajt, hajt, se s'e ki renin me dek, se shumë ki me shpurtë e dej desh, pa e din veç mua që am ke bo e lemo hallkët. Ah. Fmive të kojshive, vishin her një një grot, ja ja thej djalit tam komën, ja ja bone kështu, ja ja bone kështu. Po veç unë që kom hjek pej teje, bre, ku për Eh. ty. S'm leshe me shku as ka na gjeq, as ndorsëm, vishin fmit me marrë, s'm ke lon me shkue. Hajt se shumë ki me hjek ti dej dej shpirti. Gole mos ki. Apo do smoka? O, bre. Ho, ho. Mami? Mami? Mam? Hajde djali jam, a mujte? Ku ki? Në shkjellë kesh, ku ki? Ha smoka, po dën djali Ja, jam. s'pa dua. Ha, ha, se ja kam pru bob stën do smoka. A? Babi, që ki punë babi? O, Mami? o, Që ki punë babi? o. Hajt, hajt, se si del ka laj shpirti këti, ja. Babi? O shëbre, mami? O smut, babi? Mami? Mami? A, mami? A, na, mur. O, hajde Azi. Si Azi e mirë. Qysh je mu e sa dikun na mama qysh je në nam. Mirë jem, mirë. Jemi, Azi. A je mirë? Mirë Qysh je? shit. Na mami, Mirë, a je krejt. mirë? Azi. Krejt, ha? Çka? Shitore, Azi. A më sentore, po më sentore i kom ble, më sentore i kom ble, qysh je? Sa Mirë, miku qysh je? mirë. I kisha os mu e rrokut, Po, po. inshallah i ke i dek, Ule, Azi, inshallah i ule, dek, se, s'ko, sa dek, qysh je, a je A mirë, je sa mirë, dek, Azi, a je mirë, qysh je? a, unë, Po, a, unë sa dek, zë me të po me t'i qenë, si, a, a të hojë se cigare, a ke lënë domin, a të kanë thonë mjek, Më kanë thonë me lëndë. Ba, Ja, e ka lënë domin, e ka ja, lënë. ja, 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 se ja, ja, një se më pej mërzie, duhet me lez domin, se domin Qysh jeti? No, Gruan mirë, e fëmijës, mirë, pa, tani mirë. mirë, pa, E, pa, s'është që- ti qysh je, a je Mirë, mirë, mirë. Djali qyre, Mirë, Almiri, djali, Almiri, Almiri. e kom po, Almiri, Almiri më ka kallëzue, më ka kallëzue mua Almiri që Hazia, Po, ja, djali shumë, ka shumë gogu, si mot, si rrejt. shumë si mot është Hazia. Hazi. Në cëllën gjas pas kanë djali. A në gjashtë, që aty ka pëlqy, që aty rrit, që Ah, aty po. 4 vjeç, Pa, aty është. ani, po, në gjashtë në Mirë, ka rrit. pëlqy. Ani, shumë mirë. A, fakultet anë shkon pesme, ani, Ja, se ja, po. në klasë gjashtë. Në klasë gjashtë, Po, në e, klasë shumë mirë, në klasë gjashtë. E, bre. Azi, babën e kem pasë. Pa, sa ndek qysh je? A je mirë? Qyre 5 marë kanë t'i kom ble. A, po ja, a, banon. banon. A? O, jo, bre. A po ja, ti kom ble dy banone, Nuk ka të mujtë dy me shëka. A? Nuk ka të mujtë me unë. Ja, e, jo, unë e muj, ha. Jo, apo hani, apo bini, e, hiq kur që mos u bë marak se që... Sa dik... A, e gjene, deri sa pa mi më po aku. Ha, ha, ha. Valmir, Po, e, po. iq mi loqet. Bob, në kry i kije. O edhe nër bëdh me ishti kë ko me i hongër, po heqim shef me dikën. Azi, Sa dik, po Azi. më zë më i lik, unë e mua me po, ti kom pru senet, ti kom pru unë e pru senet, të, dhe, a be të ka ka kërë. Që ta gjeni, unë e ta A, ka a, a. A ta ka ka kërë, a, si të tharë. Jo, jo, Azi se më nën se Ja, pak ja. pe fryme, pak pe fryme e më nën. Aha, e, dhe më në, dhe pinjone, heq mos, heq mos jam njen juve. Heq mos jam njen. A, E, bre. a, pe ta pa. Ja, bre. Pej fryme, bre. Hajt, hajt, mos u bë marak se kam Pe më fryme, ka me të nalë fryme, heq mos tani e dhe sa basa kësa lem. A tu kam të ngishat e kome. O, valo, edhe femrat haji. Qyre, qyre sa dik, pa se ngat njeri me dik. E, A, Shumë se ngat njeri me Azi, dik. po Azi. Ha, A ke në brëni varë dove diçka, Bobs? unë e kesh të dalë në gjëmo. Beza deti Almirin tanë. Më më dhëtë bo më asmut pe koncerti. E, qyre, një rroka, kur të henë njerët, ja, sa shere më shere sytë, ma me spitalist. Po, po. A krejt ma halsi ke ka duhet që po desa. Jo, Bob, Azia peshtan se si kom kallzu. Shumë kallaj. Kallzu me. Qyre, me gjybe jam, e nuk rrej. E s'mos tani, deri sa ma, jo, qyre, sa ditë kur shkesh na dyja. Këqyre mirë qysh pa them. Këqyre mos hen gjenat grave, që atje e kam plakën e parë. E me mamu se ti këza e kom, dalë verzi pas gruaja jote të ka duruar, se ti qysh i ke këqyr gratë e hallkut, unë e di shumë mirë. Ku e di Po, qa mirë. kom hjek Azi, për teje. Azi. Sa që shumë herë, Kë i ka vonuar që i ka të katunit, ë? Të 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 i rreth është dog, pse po i çoni gjon kallamës? O e di, e po e Jo, po, djali jam, ti se din. Ja, te i ri Almer. Haxhi, na i do, na i do, bo, pse është shumë keq. Ma? Ata kënej? Një do. Hajde se po t'i kënej do jasina, se me emër të Allahit i derin sa kje mu bo akëll, akëll. Ja kënej, Ani, ani, kënej se marak. Ta vini. Alamutin, alharmanar, farkormür, şerrelelman, aminami. Sani, në gjuhën shqipe, këta të thënë. Ja unë, Sadik, i biri, Serbijes, me ditën e sëndit jeta jo të përfundoj, pare dhe jo nësë në përnesër të përfundoj. Oro bizotit i vdiqe, nuk more asgjë hise nga kjo dynje përveç e finit mshtjellë si trupit tëm, edhe ai i shkurt ngrit e kom të shplë kryet e ngrit e kryet e shplë kom. Oro bizotit ti mos u zemras, mos u rënë të të cila do të bërë të thuaj la ilahe illallahu Ahmed Rasulullah, Pejgamberi imi është Allahu Xhelel Shanuhu. Valmir, a jam dek, a çka u bo Jo, po, ky sot të thon sen, ky sot të thon kurgjë, ti nuk je dek. Ti je, ti je pak pa qef, po Haxhia pak i ka pshtjell senet. Ulu Haxhi, ulu. Ulu Haxhi. O Haxhi. Haxhi. Inshallah në xhenet zëj, e kur duhesh më me dalë mu martu me se kë, ky në gjithë, mos u mërzetni. Heq. Shuj, djali jam, shuj.